sezoni pranverë-verë filloi, ju ende mendoni për pamjen tuaj. Që të dukeni sa më mirë dhe me elegancë, vizitoni butikën Good Styling në kompleksin e Tush Market, ku do të befasoheni me ofertën e lloj-llojshme si për meshkuj ashtu edhe për femra të markave të ndryshme evropiane. Dhe ajo që është më me rëndësi, butiku Good Styling mendon edhe për xhepin tuaj, sepse çmimet janë fantastike, më lirë se askund. Urdhëroni e na vizitoni e shikni befasinë e vërtetë.